Ky është titi shqiptari që kërkohet nga policia greke. Një nga katër shqiptarët aratisur nga paraburgimi i Athinës në fillim të muajit qershor vijon të jetë në kërkim. Policia greke ka publikuar foton e shqiptarit që është ende në kërkim prej 4 ditësh, duke kërkuar ndihmën e qytetarëve që t'i japin informacion nëse kanë dieni për vendodhjen e tij. Por njëkohësisht autoritetet bëjnë thirrje dhe për kujdes pasi shqiptari konsiderohet i rrezikshëm. Ai ka disa identitete dhe mosha të ndryshme. Bëhet fjala për Astrit Hasanin, 35 vjeç, i cili përdor dhe emrat Titi dhe Jorgo, si dhe mbiemrat Hasan, Hasan, Ashani, Astri, Astri Gjelo. Policia Athinës thot se 35 vjeçari figuron dhe në moshë të ndryshme, 36, 34 ose 33 vjeç. Autoritetet greke konsiderojnë person me rrezikshmëri dhe nuk përjashtojnë mundësitë që të jetë armatosur. Astrit Hasani është i dënuar për vrasjen e një 30 vjeçari grek në vitin 2012 dhe në të paktën 8 raste që ka qenë i përfshirë në shkëmbim zjarri me policinë. 35 vjeçari u aratis nga paraburgimi i Athinës së bashku me tre shqiptarë të tjerë. Ta të fundit janë kapur dhe janë dërguar sërish prapahekurave, teksa në kërkim është vetëm Hasani.